Atëherë dashur, kemi sot të ftuar përmes lidhjes direkte, domethënë online, Guzimtar Rushanin, këngëtarin e mirënjohur nga Struga. Përshëndetje Guzimtar, shumë kënaqësi që të kam sot në Verën e Pazita. Siç duket kemi pak probleme teknike, gjithsesi do mundohemi të lidhemi sërish me. Okej, mund vazhdojmë. Përshëndetje, dëgjohemi tash, më besoj. Përshëndetje atë Misa, po dëgjojemi. Guzimtar, me qenë se vetë se jemi në sezonin e verës, si po shkon kjo verë për juve? Çfarë thot vera? Kemi mbaruar me pushimet, apo jemi besoj si çdo këngëtar tashmë të mbi ngarkuar akoma? Të dëgjoj pak dobët, gjithsesi do mundojmë të përgjigjem me aq sa dëgjova. Vera vajti mirë atë Misa, e ngrohtë, e nxehtë në Strugë, akoma po vazhdon, akoma një verë e ngrohtë në shtetin tonë, ku ka shumë turist, dhe tani më duket se pas mërdimtarëve tanë të cilët janë duke u larguar dhe besi më kanë larguar në shumë madhe syje, që të një më e madhe, tani javën e kanë turistët nga vendin, nga shteti, nga Kosova, Gosilare dhe Sirete, të cilët bushin shtetin tonë, dhe pastaj sa i përket tjetër si më bëhe për muzikën dhe për këngëtarën, ishte një verë e bereketshme, e mirë, me shumë me shumë dasma, me shumë sebete dhe somajë dhe fundit tani në sezonin në aspektin artistik, në aspektin profesional, dhe tani të vjetë të Nga gjithë sezona, jemi lodhur sa do pak, apo jemi në gjendje të ndëgjojmë akoma muzikë, të performojmë akoma? Patjetër, në fakt unë, si kur i sot dhe mbrëm, më ka kapë një gjysmë gripi, sepse gjithmonë e kam pas këtë fenomen pas të mbaron sezoni, si kur keq një mal nga turizmi dhe një stërgjësi të madhe, cila të shkjerë të me këngëtarët, ndoshta aty një përshtat të këngësisë të madhe për këtyre evente dhe shumë të familjare që janë dasma, por në qoftë se kam vështirë se me jeni dasmë të japim një punë të tjera që për në fare, nuk e kemi problem. Guzimtar, të pyes pak se kur performon kështu verës, të pëlqen më shumë performosh për, apo ndihesh më mirë, le ta quajmë kështu, kur performon për publik më të madh, koncert më të madh, apo këto arengjet familjare ose këto evente ndoshta me numër pak më të vogël njerëzish, më të afërta? Në fakt të dyja këto të themi e para institucioni, martesë, dasma dhe pjesa tjetër pastaj eventeve private, të dyja në probleme të ndryshme në qytet, të dyja e kanë atë bukurinë e saj dhe intensitetin të tyre. Por natyrisht dasma ka më shumë përgjithësi, për shkak se ke të bësh me një mbrëmje, me një natë shumë të rëndësishme ku një çift i ke martohet dhe duhet të realizosh më të mirën tënde, që jo vetëm çifti, por edhe të gjithë të pranishmëve të kënaqur dhe duhet të gjithë me seriozisht të japim maksimumin tonë. Dhe shpesh këtë kemi si parim tek bendi jonë, tek grupi që ne mund kemi bërë 800-900 dasma, por ai çifti i ke martohet dhe duhet të japim më të mirën tonë. Kurse sa i përket mbrëmjeve të tjera, janë mbrëmje të zakonshme, të cilët natyrisht edhe ne kënaqemi, edhe mysafirët që janë të pranishëm aty, por që nuk është natyrisht çka ke komplet tjetër, je më free mode dhe realizon repertuar sipas dëshirës tënde, ose në përputhshmëri me vetë mbrëmjen apo në përputhshmëri me ato se ku këndon, çfarë njerëz ke, çfarë moshe ke, ka të bëjë edhe fakti se ku je i ftuar dhe çfarë mysafir ka aty. Kurse dasma natyrisht ka një kollektivësi tjetër dhe të gjithë ata që merren me këtë punë, të gjithë këngëtarët, të gjithë muzikantët e dinë se duhet bërë një punë pak më serioze. Kemi ndonjë kërkesë, flasim për zhanrin muzikor ose llojin e muzikës, apo ndonjë këngë më specifike që vazhdimisht të kërkohet ose të kërkohet më shumë, qoftë nga të tuat ose qoftë edhe nga repertuari i pasur shqip që kemi? Në të dasma i këndoj rrugëve më shumë. Natyrisht me shqiptarët kemi përgja repertuar
të pasur, folklor të jashtëzakonshëm, të këngëve popullore, qoftë veriore, qoftë Shqipërisë Mesme, qoftë kosovare, qoftë jugut, por nuk është se ka shpesh herë kërkesa konkrete. Zakonisht mua më thuhen shpesh herë kur prenatorë dasa më thuhen veç Tallava mos këndo. Dhe unë them po nuk di Tallava. Këtë gjë e kam pasur gati 99% të dasmave. Pra, mundohemi të pak në Artemisa të bëjmë muzikë të pastër shqipe, të mirëfillt, ku të ftuarit të dëgjojnë këngë të cilët kanë qenë dem baba dem, pjesë folklorit tonë, pjesë dasmave tona, gëzimeve tona, dhe mundohemi që nga fillim deri në fund të respektojnë këtë lloj repertuari. Tani natyrisht ka ndonjë përjashtim ku dikush ka ndonjë pjesë specifike, ja bëjmë data, apo në fare. Ne mundohemi që të mbajmë një standard të muzikës të mejtës shqipe, dhe kjo është një gjë që na karakterizon dhe si bel dhe si dhe mua si këngëtar. Fiks, nuk bëjmë kompromise me artin e mirëfillt, gjë shumë e rëndësishme kjo që të shpalosim tamam artin ton të pasur shqip, muzikë siç duhet të pasur shqipe. Kemi një folklor shumë të pasur, kështu që vërtet ja vlen të respektohet, të ndëgjohet të gjithandej. Mirë, dua pak ndoshta të njohim ty pak më tepër, jo vetëm këngëtarin, po edhe guximtarin si person. Sa faktikisht ndryshon guximtari në jetën e përditshme nga ajo që shohim në skenë? Sa ndryshon jetën e përditshme nga ajo që jam në skenë? Po. Kjo është gjë. Po. Nuk e di, unë mundohem, ky jam, nuk kam ndonjë ndryshim në jetën e përditshme apo në skenë, mundohem të kem atë dhijën time lineare në aspektin e të qenurit edhe person zakonshëm, edhe këngëtar, edhe realizues si dator, nuk kam ndonjë gjë. Jemi shumë të zakonshëm, shumë të thjeshtë, nuk kam diçka që të marrim mikrofonin e pastaj transformohemi në diçka pa lidhje. Nuk e kemi këtë stylim në jetë, as nuk mendojmë të konvertohemi në diçka që nuk kemi. Shpesh herë unë mendoj që personaliteti i njeriut kur formohet dhe kur krijohet një identitet individual të çdo njeri, nuk është e mundur të vështirë, në fakt jo se nuk është e mundur, por vështirë mund të ndryshojë qoftë në punë, qoftë në përditshmërinë e tij, qoftë në ndonjë të themi aktivitet specifik që mund të jetë muzika. Unë për hir të vërtetës jam munduar të jem ky që jam, të paktën nga ata që më njohin, nga ata që kam bashkëpunuar deri më tani, kështu më njohin edhe kështu kam qenë kështu jam. Kështu do jem, shpresoj. Cili është momenti më i bukur që të ka dhuruar muzika deri më tani? Ose momentet, ose të paktën diçka që të ka dhuruar muzika që do ngelet gjithmonë me ty? Natyrisht, kur merresh me një aktivitet që muzika, Artemisa, ke gjatë rrugtimit tënd shumë momente interesante. Unë kam plot, natyrisht tani më kujtohen të gjitha që mund t'i përmend tani në këtë emisionin tuaj të ndërtuar bukur veror, por dua të them disa momente që mua më kanë karakterizuar si këngëtar. E para, koncerti i Lecitar në Shtetin e Strugës para ca vite, ku ishte pranisht një numër shumë të madh të qytetarëve nga vendi ku unë jetoj dhe nga rajoni, për një orë gjysmë performova këngët e mia origjinale në vite. Pastaj vendoja të plëmonte këtu edhe duetin me vajzën time, që ka një vështirësi shumë e madhe ime, që të realizoj një këngë që unë kam kënduar si për mia, saj dhe tani u rrit. Dhe që zotit të bëra para gati 2 vite, që ishte pak më e vogël, tani për 12 vjetë dhe gjatë në shumë dhe mendoj se gjitha momentin e dur kur ta realizuar pikërisht duetin e këngës Beni o Beni, këngë qytetare shumë e bukur për mua të paktën dhe për lidhjen shpirtërore që kam me emocionale që kam me vajzën time. Dhe tani së fundi dueti me këngëtarin e minjove Ceramic Kolonia, një këngë që është një homazh për të gjithë ata njerëz që nuk janë më të gjallë, respektivisht janë larguar nga trojet e tyre nga Çameria, dhe për shkak të tjerë të drejtorit të Ligjit të Çamerisë, ne realizojmë këngën Jam të mirë Çameri dhe do të flitim me sa bashkë me Ceramic Kolonia.
Para se të kalojmë tek momente të tjera që përmende, dua ndalem pak tek ky i fundit. Si erdhi, si duet, ideja ku ishte dhe sa rëndësishme është të sjellim të tilla duete apo të tilla projekte në skenën tonë muzikore? Natyrisht, isha duke punuar disa projekte të fundit në studion e Demet Ibrahimit dhe bashkë me Selamion ram në kontakt disa herë për disa punë të tjera dhe ndodhi që komunikuam ashtu ndodhi momentin, domethënë që biseduam për një këngë të vjetër të atij që ta kënduar diku në fillin të viteve 90, që unë si fëmijë i vogël e kam pasur shumë qejf shumë dëshirë. Dhe i solëm një tip orkestrimi interesant, i cili orkestrimi më pëlqye dhe nga ai dhe pastaj ai më propozoi idenë për të bërë një duet të bashku dhe unë me shumë kënaqësi e pranova dhe e realizova pikërisht këtë duet me artistin e Milion Selami Polonia, kushtuar muajit të tamërisë dhe në përkujtim të tërë të ndjetorit të gjenocidit ndaj çamëve. Dhe është një realizim, një përulje para historisë, një kujtesë për brezat e sotëm dhe një mesazh që dhimbja e çamërisë të mos harrohet kurrë. Nga një herë në përmjet këngës, në përmjet videoklipeve mund të japim një mesazh të bukur që edhe vetë historia muzikore e jonë të mund të ketë disa elemente të rëndësishme të këngëve tona, të cilët mund të japin dhe të përqojnë jo vetëm mesazhe të caktuara se shpesh këngët tona janë këngë dashurie apo këtë dinë çfarë, ose këngë të natyre të ndryshme që nga një herë dëgjojnë një mua dhe të duken. Por ideja ishte që të realizojmë diçka që të ketë një mesazh në aspektin e identitetit tonë kombëtar, në aspektin e historisë tonë kombëtare, aq më shumë për çamërinë që është një plagë e vjetër e shqiptarëve nga Loqia. Një duet, një projekt muzikor vërtet, le ta quajmë i rënd emocionalisht edhe për juve, po e për gjithë neve, si e priti publiku? Besoj keni dëgjuar vetëse komente edhe nga gjithë ata që keni dëgjuar, apo rrethi juaj edhe fansat diskutohet, pasi jeni të dy këngëtar të mirënjohur me peshë në skenën tonë muzikore, si e pritën, si reagoi publiku? Për këtë të karakterisa, unë kam takuar plot miqe, plot dashamirë, edhe njerëz që nuk i kam njohur, sepse kënga u realizua diku në fillim të qershorit, domethënë, dhe pastaj nga fundi i qershorit u publikua dhe kisha hapësirën ku shkoja në dasëm për evente dhe takoja plot njerëz të cilët mua personalisht më kanë komplimentuar dhe më kanë dhënë domethënë një energji shumë pozitive, shumë të mirë, një ndjeshmëri shumë të këndshme për këtë punë. Njëtën gjë ma ka shprehur dhe Selamiu, që bëhet fjalë për një këngë e cila pëlqen goxha shumë, jo vetëm nga intelektual, jo vetëm nga njerëz të cilët e njohin problematikën e çamërisë, por edhe nga qytetarë të zakonshëm të cilët kënga i ka rënë në veshje në lexim të parë dhe videoklipin që ashtu dhe është pëlqyer dhe është marrë si një produkt apo si një realizim artistik Kalojmë pak tek njëri nga momentet e tjera më të bukura që të ka dhuruar muzika, përmende duetin me vajzën, apo jo, nëse nuk gaboj? Duhet këtë qenë diçka shumë magjike, diçka shumë e bukur që të ngelet me që të dy ju për tërë jetën, një moment i ndarë, një magji, një lidhje shumë e fortë, besoj një emocion shumë i bukur i ndarë me njëri tjetrin që do ngelet gjithmonë në kujtimet e juaja. Për si erdhi? Ishte ideja jote, kishte shfaqur vajza më parë dëshirën për t'u marrë me muzikë, apo thjesht e pa të arsyeshme atë momentin edhe dojet kishe një kujtim atë? Luisa ka talent për të këndyer dhe ka dëshirë të këndoj, ka një se me gjithë dhe dëshiron prapë të këndoj, të marrë pjesë për festivale, të mike të mëra. Po kjo këngë erdhi si rezultat i dëshirës time të madhe që të kemi një tim të rritet në një qytet. Unë bile edhe gjallin tim, Abin e ka futur në videoklipe, ku ka qenë shumë i vogël dhe deri në një moshë të caktuar 14 vjeçare kam futur në videoklipe. Kemë edhe unë në kujtim në videoklipet e mia
me fëmijët e mi, se të rritën shtetë dhe kusë splinë e këtonë sa shteti të njëve dhe shteti të fëmijët dhe një këtim i sen atyre, pastaj është një gjë e bukur, një të më vonë kur e rritë tonë, si një të emocionë të mirë. Për këtë arsye kam realizuar, që një këtim të bukur me vajzën, me fjalin, me familjarët, dhe shpeshëri kam përdorë, shumë familjarë me vetëmit e mia, e këmë rritë një tim besin me qëllim të të kema atyre që të për të një vetën të vejgjë dhe pastaj rritën. Dhe më thonë ka që një kujtim i bukur për gjithë familjen, gjithë ta afërmit, jo vetëm për juve dy, po për gjithë këtë që ishte pjesë, një gjë një vërtet shumë e bukur, si gjithmonë arti dhe muzika bashkojnë. Do kemi, përmëndë edhe koncertin të recital, do kemi koncerte së shpejtë recitale, do kemi projekte të tua solo, dua të di pak edhe nga kjo ana, sepse na ka marrë malli për këngët. Koncert recital, një kepë një herë jo atë njësën sepse është një projekt goxha i rëndë për të realizuar dhe e para të merë shumë kohë, e gjitha duhet shumë organizim, duhet e para, duhet shumë gjëra që duhet të lidhis me qëllim që të dalë një produkt si dolja i para të viteve. Unë për gjithë të vërtetës jam shumë i angazhuar në aspektin tjetër të bizneset ku kam hapur dhe një agjenci turistike, një produksion për ngjyrimin e dasmave dhe punë të tjera, aktivitetin në akademik në universitet dhe goxha ngarkesë kam në vitën edhe më të përditshme dhe prandaj këtë e në shpeshherë që çdo realizim i një projekti që kërkon përkushtim të përditshëm në mënyrë për shembull permanente për një muaj me radhë, për shembull prova etj. Kërkon shumë përkushtim dhe kërkon shumë kohë dhe mund. Dhe për atë arsye mbase një herë koncert pak vështirë. Por kam disa ide të tjera, të cilët dua të realizoj në aspektin artistik duke i zgjeruar të listë dhe post pastaj duke i mbyllur dhe pastaj të nxjerr Si që duke kemi një shkëputje të vogël teknike, do shikojmë nëse do mund të rilidhemi sërish me këngëtarin, nguximtar Rushani nga Struga, i cili po na tregonte për projektet e tij dhe idetë që ka planet për projektet e ardhshme. Presim pak. Mendoj se tani jemi përsëri në rregull, sepse këto lidhjet online pak na shkaktojnë, shkaktojnë ndonjëherë probleme, por gjithsesi po ndëgjohemi tash më besoj. Përsëri. Okej, ne dëgjohemi. Dhe puntoja për punën e koncertit, pra është një gjë shumë e vështirë, por jam duke realizuar një duet të ri tani, që besoj se do jetë të publikuar diku nga mesi i vjetës ose do fikojmë mbase fillimi i muajit dhjetor të shtunë tonë. Është një duet me këngëtarën e njohur nga Kosova Jehona Lumi. Një këngë origjinale e jona e realizuar nga Junet Ibrahimi, e tekst orkestrimi e muzikës së tij dhe do fitojmë realizimin e një videoklipi specialisht tot në Maqedoni, në Struga për këtë në Kosovë dhe do jetë një shkajri në tregim muzikor bashkë me këngëtarën e muzikës së Jehona Lumi. Shumë suksese për projektin e ri, po gjithsesi unë do të kem të ftuar sërish për të biseduar për këto projekte shumë të tjera, besoj, do ju kem qoftë në studio, apo edhe ne pse jo mos të vim atje. Dua di, sepse edhe po i afrohemi fundit të minutazhit për sot, tregu pak se po na tregon që ke qenë shumë i zënë, qoftë me dasmat, ahengjet, po ashtu edhe biznesin e ri dhe gjithçka, po për vete ke mbaruar pushimet, apo s'ka si vjet pushime? Unë kam agencion turistik dhe bëj për të tjere të vetën time, do presim edhe pak të shikojmë. I hepi një pjesë kam menduar pushimet e mia, por jam duke realizuar pushimet të tjere ditë për ditë këtu në agenci dhe mundohemi që të bëjmë të mirën time, unë dhe ekipi im në ambiturit. Shumë bukur si gjithmonë në shërbim të tjerëve, qoftë me dasma, qoftë me muzikën, qoftë me këtë agencionin e ri. Je person që kur ikë në pushime? Je më spontane apo planifikon çdo gjë deri në detaj?
Nuk të dëgjova fare. Çfarë ishte ke punë? Po, them kur ikën në pushime si person, je më spontan apo planifikon çdo gjë deri në detaj? Jo, spontan. Detajet i mendoj për të tjerë, për vetën time janë spontan dhe nuk i bëj shumë planifikuara gjërat. Nga një herë them unë vetëm time planet të kishin planet dhe prandaj më mirë të bëjmë ndonjë gjë më spontan, ndonjë udhëtim familjar i cili mund të jetë në disa qytete të ndryshme europiane. Gjëra të tilla, pra të shihen vende që s'kemi parë më parë. Kurse natyrisht tani pushimet verore në dete që janë pak për mua, në mendimin tim janë pak pushime të cilat të relaksojnë fizikisht më shumë, por që duhet të kesh edhe kohë për pushime, do të thonë mundohem dhe maksimumi që të pushoj duke punuar. Dhe kjo është një gjë që jam duke e bërë të paktën ditëve të fundit. Pushim interesant, pushim duke punuar. Gjithsesi besoj uroj që edhe kjo vera sa ka ngelur të shkoj sa më mbar, sa më mirë, edhe juve personalisht, po edhe në biznes, edhe në dasma dhe me gjithçka. Unë i falenderoj guximtarin shumë që ishe sot me neve, vërtet shumë kënaqësi që të kisha në emision dhe uroj që ritakohemi sërish për të tjera biseda dhe projekte po ashtu. Faleminderit shumë Artemisa për pjesën, për intervistën. Besoj që herën e ardhshme ose unë të vi aty, ju mirëpres ju dhe ekipin tuaj në rrugë me shumë kënaqësi, me shumë respekt që jemi këtu, tonë kemi të gjithë dhe ju mirëpresim të kemi. Falenderoj shumë. E tash të dashur, do ndjekim edhe rubrikën apo materialin e fundit për sot retro vere dhe rikthehemi sërish në studio.